Për shëndetit që ku së të ndërruar, sonë të kemi tëftuar një ish biolog molekular, që tani ushtron dhe tyrën e kshiltajt për punë në nivel shtetënor. A e kreju shkollën e mes me drejtim natyror, studimet drejtimi shkenzat natyrore, Universiteti i Bujtsis, Biologi Molekulare dhe Biokimi, Teknika Gjenetike. Ishte aktiv në amnestin internacionale. I angazhuar në kryqin e kuqë, Në vitin 1997, 1999, a i bërë digitalizimin e bibliotekës dhe angazhim në digitalizimin e sistemeve kompjotirike në sektor të partive politike. Mori pjesë në forcët e armatosëra të mbërëtërisë të suedisë. Për më shumë hëllësi dhe të flasën me misafirin në studio. A i është Afrim Gëgjuli. Mirë së erë dhe Afrim. Mirë më rama, falem për fëtesën. Afrim, për shikusit mundësisht në thuaj nga vini dhe ku jetoni? Do mundohen në pikat shkurta. Jam i lindur në fshat Drenice, e, kam jetu në Mitrovic, shkonë në të mesmen e kam baru në Mitrovic. Studimet kam vë vazhdu në Universitetin e Prishtinës. Pas të hajnë vitit në dhejta, u shpëngullim, mora rrugën gërbetit dhe erdha er këtu në Suedi. Arsua ardhje suaj në Suedi, në frim. Ishin, ishin kohë të fështira, të fështira ka qenë një dekade të erë, ndoshtë edhe, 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 edhe ma, ma, ma fillim. Po ishtë koha kur ka, kam qenë aktiv në levizjen studentore në atë kohë të universitetit Prishtinës, protesta, demonstrata, ishtë ish kohë kur u bëshë ndryshimet kushtetuse në atë kohë për suprimimin e, e asaj autonomijet vogël që keshëm ishtë një kombinim i, i aktivitetet të minja në levizën studentore, po të njëjtën një një kohë të të jemë të pranoj se edhe gjendja ekonomike në kësu në familje, e, vetëm babë po për në eke në sektore në ndërtim të arisë, ishim 6.400 për i ty në student, kështu që edhe kjo ka qenë një pejë shumë më ronë që më detyroj që ta në Kosovën. Afrim, ju keni siduar për biologi molekulare dhe biokimi, Sa so keni qëtë vetën në Suedi? E, në, në fillim, shumë shumë mira kam gjithë vetën, fatë shumë mira kam gjithë vetën, nuk kam pas rast të përnoj në Kosovë, në këtë lami, po më dharë rastit të përnoj në Suedi, ka qenë një degë e Universitetit Vujësis, të pësallës, që e ka pas në, në komunën ku jetoj unë tani, edhe ato më dharë rastit të përnoj me biologi molekulare dhe biokemi detyrat e mija në sens kanë qenë modifikimin e gjeneve, ma hëllësisht kam përnu në një projekt të kolëzë, si thonë të na, ose rapsi, si që vëdhë në Suedi, atër qëllimi ishte që të kryojmë një një, një, një një bim që mund të jetë edhe pranverore edhe vjeshtore. Këm pas sukses shumë të mirë ato, kam qenë në atë institut dhe i në vitin 96. Sa vitet gjithsej do më të që punuat atë të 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 në institut kam punu e, 5 vite, 91, e në të shkojsha, bëjsh edhe paralel, shkojsha edhe me mësu gjuhën, gjuhën së në shkollë, edhe punojsha. Përdo shra gjuhën anglezën punë, me qëse ishte se institut ku pëthuajse në tërkomtarë, kem pas shkenstarë edhe për vendëv tjera. Pasaj një krize madhe ekonomike e erdi, disa projekte të universitetit saj përket hullëmtime fshkencore u pakuan, edhe kështu edhe një dilemë që o të shkojmë ndo një profesor në Gjermoni ose në Kanad, ose të, të vazhdoj të baj gjenë një halë tjetër në, në Svedi. Ishe aktiv në Amnestin Internacionale. Në folë pak më shumë, që ka saksisht ka qenë pozicionit dhe puna juaj atër? Po, gjatë kohës kërë e dhe në Svedi, qëlimi, qëlimi jam ka qenë që të që të futem sa ma shpetë shushrinë suedeze, të kuptoj sistemin suedeze, si funksionan. Të njëtën kohë e keshëm edhe problemin ton në Kosovë, situatën e Iranë, atëherë në mënyrë edhe të organizune, po edhe në individuale, u mëndojshëm që sa ma teper të, të sensibilizojmë që ështën e në Kosovës. Kjo ka qenë arsia krysore, pëse unë kam fillu të angazhohem në Amnesty Internacionale në, në në ato. Edhe kam qenë aktiv deri në 99. Ato projekte përveç për Kosovën kam punuar edhe për vende tjera se ishte një tim, një grup ku punojsum së bashku për sa do pak ndikojnë. ë Ti bërë digitalizimin e bibliotekës. Aty u prozhodet me konkurs për këtë gjë apo ishte rasishme? e rastishme? Pasi përfundova në institutin ku isha të vënu të, të fakultetit e përsis me biologi molekular dhe biokimi, atër shpejt e shpejt shkova në një, një pregaditje multimedia producente që ishin. E dhe, e, u ishin. Edhe u paracit nevoja, startova në, në bibliotekin e, e, e së falovit, u paracit nevoja per, edhe filloj digitalizimi i bibliotekave, edhe ato fillova ishte, ishte një konkursë, është një konkurs, ka qenë një konkurenc, baje gje mirë, thëmë drejten, nuk e di se shumë e di që si dy vetë në kanë kan, kan pranu në atë ko. Pas e përfundova atë projekt në bibliotek, atë e prej komune mora një ofertë me fillu digitalizimin ose bazat kompjuterikat të partive politike, edhe me këte na dëshim të bashkëm një sistem që të lidhët edhe, edhe në komunë. Ato kam punu dherin ma vetonam. Ke qenë edhe pjesëtari i ushtri suedeze. Cili ka qenë funksion ju i në ushtri? Në përshkuj pak për shikus. Angazhimi im në forcët armatosra në bretëri suedis ka qenë po përdori një shprejhje që e kam pa një dramë në të Shqipënis, kër në një, një rast avë një rustemi, dhe është në brejti botës, në doshta kjo përputhet në rastin tim shumë mirë. E, lufta filloj në Bosne, Erdhë në Kosovë, edhe angazhimi im politik pruni në një kontakt të një femni që është në Parlamentin Svjedez, dhe ajo për fatë punojke në grupin e mbrojtjes, në kadrë si deputetën në Parlamentin Svjedez. Edhe bazën e kishë të na në Svalovë bisedu me ta, tha, afrim forësat armatosë rësuedezë dhe dhëtë vendosën edhe në Kosovë, edhe sa, sa më ndonë, a je i gacërëm të angazhohësh në atë, atë mision. Thëmë drejten se kam ndu dy herë dhe kam tha po. Misioni i pari imi ka qenë për këthys ushtarak, pas taj, misionet të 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 që dhëtë vjetë që kam përnu në forësat armatosë rësuedezë, kam përfundu si ofiser ndërlidhje, shkollimet i kam kry intern në Uppsala edhe në Stockholm gjatë tërë periodov edhe gjatë misionet të mjese sa isha jashtë shtetit, e kam fjallën këtu jashtë shtetit svedes. Do më tonë keni qenë si përkthys në... Startën e kom pas, po, një mision kam qenë përkthys u shtarak. Oste Dhe të të? Pas, pas taj keni vazhduar edhe kursët në ndryshme në brenda ushtrisë po, svedesë. Po dhe u zgjedhët me titull? E kam pas gradën e, e, e të gjerit, nuk kam arritë ma teper, e, e, dhe kam qenë oficer në dërlidhje. E, një sektor në misionet që është me zakonisht, që e të është një, një sektor bashkëpunimi ushtaraka dhe civil, në te kam qenë shumë me angazhun, edhe që është të sigurisë kështu në, në përgjësi. Ke qenë tre mandante ansamblejës në komunën e Svalovitë. Pozita të ndryshme në kuadrë të komunës në thua e pak më shumë. Arsia angazhimi tim në politikën svedese në starti ka qenë, thëmë drejten, doja që të integruam, që të futem në qoqenjë svedese, të kuptoj si funksionon sistemi Suedez, të kuptoj pse svedeset e kanë, kështu që shë e kanë, që mendoj që e kanë të e përmirë. Kjo ka qenë e arsia e parë që unë o angazhova në politikë. Pas taj, që kemë një pluralizëm shumë efektiv në Suedi, e di, të ledzoj për gjitha partit politike, se cila pëj partive ka prafërsisht vlerat që i ndaj edhe Kështu që erdhen në fundim të angazhova me socialdemokratit. Edhe ato më kanë prit të e përmirë, të, për mirë, të për mirë, në atë kohë, kur jam angazhu, unë ka qenë dikur viti 92, 93, nësë më kujtohet saksisht, kam qenë një ndër i pari për i të hujve në komunën ku jetoj, që që e cfalëv, që u angazhu në një parti politike. Mas dy vjetët të kur kam hinë në listën zjedhore për asamblen komunale. Edhe ato, deri kam fillu karjeren në forcat armatosra suedeze, kam pas kam kam shërbëj 3 mandate. Dy mandate gjysë dhe një pas e kam përfundu ë karrierën e armat. Ma me çan tri mandate ansambles në një komunë, domethënë që banorët e asaj komune të dojnë. Çfarë u ke dhënë ti atyre? Ë faleminderit, por është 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 vërtet. Jam angazhu, jam angazhu shumë. E, dy projekte me rëndësi që më kujtohen mu, e treti ka qenë pak ma vonë, po dy që e ka shumë më rëndësi që kam diku unë, me edhe vota e më ka pas një pejë shtëronë, ka qenë kur kem marë vendim për kriimin e një liqeni artificial në komunën tonë, dhe ndërtimin e një shkollë dhe halës sportive tre. Këto kanë qenë dy që kom pas kontakte direkt ose drejt për drejt me me votuesit me zësit me banorët e e sfallovët e, e kanë pas të bëjmë të ndryshme e, nivele nivele ndryshme duke filluar pi shkolla fshoqata ndryshme e, të bëjmë të ndryshme edhe më sqaru çellat janë të mira që na vijnë edhe sa ndikon në zhvillimin e komunës në përgjithësi për këto ndi vetën shumë të lumtur edhe bajë krenar që kam qenë pjesë këtë në procese Ju jeni mirë integruar. A me ndoni që nëse integruohemi edhe mund të asimilohemi? Nuk ndaj këtë mendim, e, absolutisht jo. Unë me ndaj kështu, sa ma shumë që integrohesh, aqë shqiptarë ma i mirë je. Sa ma shumë që njef kulturën svedeze, aqë ma shumë e vlerëson kulturën të ande. Nëse thellohoj më shumë, unë personalisht kam gjetë shumë edhe fjalë të urta që në esencë kanë bazën e njëjtë si tek suedez, si tek ne shqiptarët. E kjo kjo është madhështore, se bazën e sheh dikon më të vërtetë takohemi. Kështu që un jam pro integrimit shumë, shumë, shumë. Sa më integrun, aq më mirë. Në vitin 2013-2016 keni qenë udhëhec në shkollën e lartë profesionale për dy drejtime cilat ishën ato dy drejtime? Po ishën do të drejtime, do të mundohëm të agjej shperën adekuatë shqipe, faciliti menager, do shta do të skjaroj për publikin që të shofin pak ma, që të, të din që ka është, kjo është një shkoll e lartë profesionale. Shkolla e lartë profesionale është pak me oltë se studimet universitare dhe me e lartë se shkolla e mesme. Këtu Facility Manager ka qenë një drejtim që ndihmon një organizat që mos të merë shumë me punë periferike, që personeli profesional të merët me bërthamen e punës, kurse anën tjetër logistiken, servisin, ndihma tjera që e bon të vjenë nga një personel tjetër edhe kam qenë i thonë në suedisht produk shumë së byg, zakonisht këta e njështë që kanë pasë përvojnë në dërtim të ari, është edhe drejtimi tjetër të të në shkodën e lartë profesionale, që që qëtë produk shumë së byg, i thonë në gjumën suedese. Zakonisht, zakonisht këtu përgaditëshën me qenë shef objekti në një objekt ku, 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 ku ndërtohet. E, të regu i punës sa i përket ndërtimtarisë në Suedi është shumë i mirë. Nivelli shumë i naltë ka kuadra shumë të lartë edhe profesional, edhe nivelli oltë, po zakonishtë mungojnë kjo shtresa e mesme e udhesav ose përgjes të projekte të ndryshme në, në vend në punës. Atë kuadrë e kam pregadit për tregu në punës. Dhe të më drejtër, ato kanë qenë sukseset shumë të mira për gjithë studentve që kanë shku, që kanë përfundu atë shkollë, që është 2 vjetë gjatë, kanë marrë puna, kanë marë puna shumë të mira. Nuk ka qenë parafërshështë. Ta një jeni kshiltarë për tregun e punës në një dherë shtetëror. Të shumë kush edhe se kuptan këtë pozicion, në asë pak të lutën. Do mundohem, e, organizata ose kupënëj të anejën që u e tryghet stiftelse, nëse përkthejmë Shqip i bjenë si një fondacion i, i siguris. Dejtë kjo ka ardhë, në kohë më parë në Suedi, kush ka pas punë në administrator shtetërore, kush ka pas një, një punë në farforme ka qenë i denuar që të punoj të rjetën dhe risa ka dalë në penxanë. Pas zhvillimi teknologjik e gjitha këtyne, atër shteti, qeveria Suedeze banë një ndryshim dhe krejoj fondin e sigurisë që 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 e dikun viti 1990, ka qenë dhjetor thore viti 1990. Arsya ka qenë që me reformat e reja dhe digitalizimit që po më dhe me zhvillimet e reja që janë të jarë në tregun e punës, që në kuadrat ndryshme nga shteti ose ndonë një reform tjetër, kur largohen prej i punë, atër i binë të na. Na i marëm gjitha masat që individet që janë largohen për punë, gjatë kohës sa, sa, sa janë uh, në mardhan një pune, po të lirun për i pune, i bëjmë gjitha investimet që sa ma shpejt i plasojmë tregu e punës. Ashtë me rëndësi për, për, për dëgjusit, për dëgjusit tanë, me të regu do një prej tonëve që punon në në administratër shtetrore, myndik si, si, si quhet, ta kenë parësysh, ta kenë me dije që punë dhonë si ashtë i obliguar që ti nëse rrasi është bëndë do një reform në, në administratën shtetërore, në venin ku punan dhe goditet për me metë pa punë dhënë si është i obliguar që të lajë mëraj të këne. Pasaj një e marë ndorë, ka beneficionës shumë të mira. Për shemë, një... si që është rrasi të tani arbesës me lingës, e po, në të punësimi. Ent, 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 ent po, e kemë një rrasë shumë konkret, vitin e kalume e keshëm e, e në ose emigrasionës verket, e tash e kemë arbesë fërmet Kjo është të i konkret, kena ndihmu shumë, nëse ka nevoj, ndihmojmë edhe në shkollem, ose si ka nevoj me kry në do një kurs tjetër, përveç aty në kanë edhe beneficionet tjera, sa i përket që më mëzgoditën, ekonomikisht shumë edhe kur përfundojnë punën, kur e marën shtesat e, e, e papunësisi, thon, ose arbes leset s'kasa, si që uhet këto, të kanë mundësin me marë dhejrën 80%, të tërpej rogës të funit që e ka pasë. Kjo është është një mundësi shumë e mirë, është një përgjithësi shumë e madhe. Përveç që përmendni se kam me, me Arbes Fermed Lingen, para se më ardh për të të klientet klientët të on, kam pas përgjithësinë për akademiket të Universitetit të Lundit. Zakonisht doktorat shkencës sa dalën 3 që doktorojnë, i plasojmë tregun e punës. Jo të gjithë që doktorojnë ka një karjerë mrena akademisë. Kështu që tregu privat i punës i absorbon shumë të njerës edhe ka nevoj shumë të madhe. Edhe me këtë kategori kam për shumë. Dikun 95% të klientave të mi prej kanë qenë për akademisë, për universitetit lundit, para se gjithash, një numëri vogële dhe prej linje universitetit në vekëshë, E vetëm se shumica e janë për Universitetit Lundit. Edhe vlinë të shtë të përmeni se ka për i nacionalitetet ndryshme. E, për momentin, dominojnë kinezet edhe të ndis që shkollohën shumë, që e di. Kam pas rrasën edhe disa shqiptarë të që i kam taku, që kanë doktoru, e që shkoj shumë për para, mirë për shumë shpejt, kanë shku tregun e punës, ose kanë vazhdu me bëndonje postdoc në akademi. Kjo mundohën pikat shkut me të regu dhe tyra të punës që i kam qëtash edhe qëfar është tryget stift të lësën. Ashtë tipik, nuk kem konkurencë, ashtë të kryune prej shtetit svedes, prej qeveri svedese, e kem një fond shumë të mirë edhe jemi në dispozicion të klientve të në kohës me qëpëthuaj se me qëfar të kanë nevoj në ju gjindim edhe, edhe, edhe i, i përkrajnë. Edhe ata që dojnë me startu në të një firmë të vetën. Afrim, dhe që jemi ardhë dhiku ka fundi e emisionit, pythja ime e radhës dhe fundit është cili është mendimi juaj për televizionin e parë dhe të vetëm Shqiptarë dhe cili është mesajji juaj për teleshikositatë? Me gjithë fjal është pak pështirë për televizionin e parë Shqiptarë <coughs> në Suedi, po më thaj këtë dikush në para disa vite, ndoshtë të shatë në reglë me këtë individ, po të thëmë drejten, a që është bukur, a që është mirë, uroj, uroj që të zhvillohet sa më shumë, uroj që më rëgata jonë në format ndryshme, ndihmoj, të kontriboj, e, që të zhvillohet jetë më të vërtet një medium, një zonë i uni këtu në Syedit, dhe një zonë për tej kufive të Sy pse ju edhe vene tjera ku jetën diaspora jonë dhe në vend lindje. Frim, fërnderit e gjithet kodë dhe ishtë bashkëmëne. Rasi e shte ime, fërnderit shumë. Pra ashtë i kusë të ndërruar ishim me Afrim Gojullin. Këtu në dohemi bashkë. Në atën e mirë dhe mirë pafshim në emision e tjera.